Pas bon sexe. Mërë në? Sa po pa, kom pa bo sekse. Mo seks bëj natë për natë, ditë për ditë, moj gocë. Pa ishe beqarë. Po beqarë ri me mënyrën figurative. Nuk rrim beqarë, kështu. Sot më shef vetëm, ne se dalë me dyke. Po pas se dalë edhe me dyke tjetër. Mos më shef, sepse... E kupton, atë ti beqarë je sot për momentin, po nuk i ditë kur më vonë se, si thonë anë e Tironësit, më vonë halën e gjezonë, po të shkosh më lirë që më s'gjesh njëri.